4 vite pas tërmetit të 26 nëntorit 2019, qytetarët në Durrës vazhdojnë të përballen me problematikat e procesit të rindërtimit. Ky pallat 5-katësh në lagje nr. 14 të qytetit është vlerësuar si pabanueshëm dhe 15 familje që banonin më parë aty janë larguar që në nëntor të 2019-s. Por, megjithëse kanë kaluar 4 vite, banorët nuk e dinë se çfarë do të bëhet, pasi në terren nuk ka asnjë gjurmë nga punimet. Anida Selimi, banore e këtij pallati, të pozicionuar në rrugën Bajram Tusha, thotë se askush nuk ka shkuar ta shohë më këtë ndërtesë, ndërsa kërkesat e tyre për takim me kryebashkiaket duket se kanë përfunduar në koshin e plerave. Problemi im është sepse kemi 4 vjet që kemi dalë nga pallati sepse patëm dëmtime të theksuara të tërmetit, na kanë caktuar D4-a, edhe nuk kemi marrë asnjë parigjigje nga bashkia se si do veprohet. Na kanë thënë do rindërtohet në fillim, edhe nuk do presim buxhetin e shtetit. Dhe nuk ka ardhur një njeri të interesohet nga bashkia se çfarë do bëhet. Kaluan 4 vjet, ne e dim, pallati nuk ishte vetëm Joni që u dëmtua, Durrësi kishte shumë, por ama dhe ne dhe jemi pjesëtar të pavarësisë, jetojmë në një shtulla, jemi dhe ne banorë të këtij qyteti. Kërkojmë dhe neve zgjidhjen tonë. Kemi 8 muaj që nuk na japin bonuksin e qeras. Por ky nuk është i vetmi shqetësimi këtyre familjeve. Prej 8 muajsh, ata nuk marrin as bonusin e qeras. Në këto kushte, e kam të vështirë ta përballoj jetesën, thot Anida për Adrianet, duke shtuar se jetojnë me pensionin e bashkëshortit invalid. Unë burin e kam invalid, vetja me papun. Tani çfarë zgjidhje presin që presim buxhetin e shtetit, që të presim ne buxhetin e shtetit, po të prej tjetri buxhetin e shtetit kur të dalë? Këto kemi bërë kërkesë, kemi shkuar ke, do me them, kemi bërë kërkesë për takim në kryetarja, mirë po nuk na kanë thirrur. Kam bërë 2 kërkesa personale, njërë vetë të takojmë me kryetarën e bashkisë. Me numër telefoni me gjitha dhe asnjë lloj përgjigje nuk kemi marrë. Ju e shikoni vetë gjendjen e shtëpisë të pallatit. Këtu nuk banon njeri sepse neve na kanë nxjerr jashtë që në fillim, do me them, kur ra tërmeti. Këtu janë 15 familje që nuk jetojnë. Jo, nuk jetojnë, sepse në nanzori policia se tha është e pabanueshme shtëpia, thanë, për gjendjen që ka prishur tërmeti. Nëse vazhdon kështu, po që se s'na japin bonusin e qeras, do futemi si çesh shtëpia, s'kemi ç'bëjmë. Këto mundësi kemi, se s'po na japin zgjidhje. Ndërkohë, bashkia e Durrësit e justifikon vonesën me numrin e lartë të pallateve të dëmtuar nga tërmeti. Nga ana tjetër, rreth 2500 familje të qytetit që trajtohen me bonus qiraje kanë hyrë tashmë në muajin e 8 pa marrë subvencionimin që akordohet nga Ministria e Financave. Sipas Bashkisë së Qytetit Bregdetar, janë adresuar 2 kërkesa zyrtare Ministrisë Përkatëse dhe mbeten në pritje të një përgjigjeje nga ky institucion.